si ndodhi dhe dim që ka ndodhur paka shumë brënda 20 minutave gjithshka. Shokuese ishte edhe për ne, për imazhin dhe emrin që Gerti kishte lënë tek të njohurit dhe të panjohurit e tij. Unë personalisht nuk e kam njohur, por e kam parë nga ekrani dhe kam admiruar për atë figurën që ai ishte dhe gjej rastin të shpreh ngushëllimet për gjithë afërmit e tij dhe miqtë. Ishte shokuese për ne fillimisht ta shikonim këtë emër të dëgjuar, të atashuar pas fjalës vdekje, duke qenë se ai ishte shumë i ri. Shumë i ri. Na u desh të konfirmoni me burime zyrtare ngjarjen. Ngjarja ishte shënuar në një prej hoteleve më në zë të Tiranës, në bulevardin Dëshmorët e Kombit, ku rreth orës 11 Gerti kishte shkuar për të takuar dy miqtë e tij të huaj. Pasi kishte qëndruar disa minuta në tavolinë me ta, ishte ndjerë keq, ku ju kishte thënë se ndjen të vështirësi në frymarrje dhe shtrëngrimin në gjoks, dhe ishte larguar drejt tualetit të barit, ku dyshohet se ka pasur një gjendje jo të mirë shëndetësore, sa ishte orientuar drejt tualeti i invalidëve dhe jo tek tualeti i burrave, dhe aty kishte humbur ndjenjat. Miqtë e tij, duke kaluar minutat dhe ai nuk po kthej në tavolinë të shqetësuar, kishin shkuar drejt tualetit ku pas një kërkimi dhe pasi e kishin thirrur dhe ai nuk kishte përgjigjur, u detyruan të hapin me forcë derën dhe ta gjenin aty pa jetë. Fillimisht pa ndjenjë, sepse nuk e kanë gjetur pa jetë që aty. E kanë gjetur të pavetëdijshëm, mund të themi. Janë njoftuar stafi i hotelit, i është bërë një masazh kardiak deri në mbërritjen e autoambulancës, e cila e ka përcjell drejt urgjencës së Tiranës, ku nga informacionet që ka marrë ka mbërritur pa puls. Megjithatë, bluzat e bardha janë përpjekur për ta sjellë në jetë me aparatura dhe me të gjithë procedurat që parashikon protokolli mjekësor, por sfida me jetën ishte humbur. Ka një diagnozë deri tani? Të arsyeve të mundshme? Nga informacioni që unë kam marrë, nuk ka dalë akoma rezultati i autopsisë që do t'i kryet, por dyshimet e bluzave të bardha janë për një arrest kardio-respirator. Ndërkohë, nesër midis orës 10 dhe 12 në Sallën e Parlamentit të Republikës së Shqipërisë do kryen homazhet për Gerti Bogdanin. Partia Demokratike ka anulluar të gjitha aktivitetet e saj, ndoshta regjia ka të mundur një moment të nderimit në atë çast kur bëhet me dije që Gerti Bogdani nuk jeton më dhe kam përshtypjen që kuvendi i partisë dhe Sali Berisha njoftohet në atë moment, ata janë në mbledhje, ka një reagim të qastit që regjia ma bën të mundur në këtë moment dhe do da përcjellim këtë in memoriam që ishte krejtësisht e pa pritur për ne, edhe me dy kolegët e tjerë që kam në studio sonte, por pas këti momenti që i takon në fakt organizatës politike ku a i e bëri rrugtimin e vetë dhe aktivizmin e vetë. Regjia më dimon, lutem. Sapo është konfirmuar që një ish koleg Ioni, kolegu Gert Bogdani, sapo ka ndruar jetë dhe ky lajm është besoj tronditës dhe shumë i rëndë për ne kolegët e tij në Partinë Demokratike, besoj për kolegët e tij në kuvendin e Shqipërisë, prandaj un kërkoj ndërprerjen e mbledhjes së shtyrën e saj për një moment tjetër. Kërkoj mirëkuptimin tuaj. Po. Të pret në paqe kolegu ynë i riu Gert Bogdani, ngushëllime nga zemra familjes ti u pret në paqe dhe dritë shpirtit ti. Ky është një lajm shokus. Gerti Bogdani ka qenë dhe do mbetet memorien time njëri nga personalitetet e reja të Partisë Demokratike më të njohura, më të shquara. Ka qenë një politikan demokrat me civilitet, me formim, me përgatitje, me ndershmëri, me urtësi në shkallën më të lartë. Kjo është një humbje e madhe për Partinë Demokratike
por është një humbje vërtet për shoqërinë shqiptare. Unë ju ftoj të ngrihemi të nderojmë me një minutë heshtje kujtimin e ndritur të këtij personaliteti të shquar, të ri, të Partisë Demokratike. Ky është në momentin fakt, aty janë gazetarë për konferencën për shtyp me Sali Berishën. Pritet dita e nesër me të shohim nëse do të ketë më shumë se sa kaq Partia Demokratike në nder të Gerti Bogdanit. Ervin Karamuço, mirëmbroma. Ferdinand Ervishi, mirëmbroma. Mirëmbroma. Sigurisht ju takon dhe juve një qëndrim përpara se të shkojmë tek ajo që është çështja e ditës, por që shokuese. Po e vijoj fjalin. Më që një takim sot me gazetar, me kontributi OSB-s, dhe me zëdhënësit e policisë, edhe aty është marrë vesh lajmi, ka pas një qetësi për të thuajse 2-3 minuta. Shokim. Në çdo aeroport të botës dhe në institucionet kryesore, ka shumë vite që ka filluar shikon një kuti të kuqe. Ajo quhet defibrilatori automatik jashtë. E kanë vënë politik të gjithë. Që nëse duam të shpëtojmë jetë, nuk presim dot ambulancën, sepse rastet e sudden death, rastet e vdekjeve të menjëhershme, nuk kanë kohë. Dhe vetë qytetarët trajnohen që këto aparaturat i vënë më njëherë në shërbim të personit i cili pson shqetësimin në moment. Nëse duan të bëjnë homazhe politikanët këtij djalit fisëm të Tiranës, ta vendosin që nesër të gjitha institucionet, sheshet publike, aeroportet, e kopshet, e shkollat, e gjithçka të kenë nga një aparat që sa herë ta shikojnë të kujtojnë që ky mbase me atë aparat i ndjeri mund të kishte shpëtuar. Ferdinand. Unë nuk e pata, nuk kam pas rastin ta njoh. Sigurisht se një figurë që shihni përmes ekranit, një personazh që reflektonte mirësi. Nëse mund të tregoj një episod që mund të ketë domethënie brenda, është, mos gaboj, ka qenë dhe kryetari një mini bashkie. Dhe në atë periudhë, në të gjitha mini bashkitë e Tiranës, qytetarët kishin një faturë të rëndë